No caso de Pristina é funda, de facto, do teu peso para drenar-se da secundária. Já sei se. Samir Lustoku, este candidato, quando era Bekim e achar, na sua posição, e te vestir, na sua estilo, é ver para o cano que eu estou na secundária. Shikoni, PDK-ja ka qenë pozicion të vështirë edhe para 4 vitesh, por ne kemi vendosur që të mbështesim kandidaturën e Zotit Jashari në atë kohë. Ka qenë vullneti i elektoratit të PDK-s që në këtë kohë PDK-ja të jetë në garë. Për neve ka qenë me rëndësi që Partia Demokratike e Kosovës ta ketë kandidatin e vetë. Dhe normalisht që kryetari Degës është Zoti Lushtaku, është njeriu i cili ka qenë kryetar edhe më herët, dhe ju është ndalur në gjysëm për të balaquar në rastin Drenica mandati i ti dhe ka qenë vullneti votusve ton i strukturave tona që tjetë Zoti Lushtaku. Unë kam besim që do tjetë një kandidaturë sukseshme sepse Skënderaj ka qenë gjithmonë një nga ato që stuhet bazamentet kryesore të mështetjes politike dhe elektorale për Partinë Demokratike të Kosovës. Ndërsa për sa i përket Drenasit, aty është një situatë që unë e kam trashëguar, por që deri tash kam diskutuar me të gjithë. Në qëndrimi im është i thjeshtë, çështjet personale, hatërmbetjet, ato që mund të konsideroj dikush mos përfile, janë më pak të rëndësishme se sa organizimi i gjithëve që është Partia Demokratike e Kosovës. Ramiz Ladrovci është kandidat i Partisë Demokratike e Kosovës. Kjo është ka qenë edhe pa cënueshme edhe pa kontestueshme. Në kush do tjetër që ka ngrit dilema, nuk e di, ka bo për arsye tjera, po jo për arsye që do lidhen me të shmangni një kandidat tjetër që është i PDK-s, i Degës, i Drenasit, që mund dalë si kandidat i pavarur. Shikoni, kandidat tjetër PDK-ja nuk ka, PDK-ja ka një kandidat, Ramiz Ladrovcin. Kandidat të tjerë që mund dalin si të pavarur janë kandidat që s'janë të PDK-s. Sepse kush do mund të marrin elektorat të PDK-s? Përderisa janë në PDK aktualisht. Do ta shohim për atë. Mund vjen keq, un kam kërkuar gjithëve që të bashkohen rreth. Ka folur me të paknaqurit e Degës së PDK-s në Drenas. Po, po, jo. Një pjesë prej tyre janë miq të mi që kam bashkëruar me ta prej kohës kur kemi qenë në Rinin Demokratike. Un kam shpreh mirëkuptim për ato që ata i paraqesin si probleme. Por tashmë jemi në një periudhë të shkurtër, kam kërkuar që të bëhem bashkë për listën e asamblesë, ajo është shumë e rëndësishme për mua, ajo tek e fundi është vota që definon partinë politike, dhe unë për mua do të jetë shumë e rëndësishme që ajo listë për asamblen të jetë një listë që përfaqëson qytetarët e Drenasit dhe që të marrë numrin maksimal të votave që e kemi marrur. Do të ndihem keq nëse disa prej atyre që janë pjesë e strukturës sot vendosin që të garojnë në lista të tjera, por nëse kjo është vendimi tyre, unë do ta respektoj në kuptimin individual, në kuptimin njerëzor. Por në kuptimin politik, mendoni fitoren e PDK-s. Jo, por në kuptimin politik do të jemi rival, me këndot që del jashtë siglës së PDK-s, sepse PDK-ja është më e rëndësishme se secili prej nesh, sepse është grupimi i gjithëve dhe një parti sot vjen, nesër shkon në pozicione të caktuara, por partia dhe trashëgimia saj mbetet, andaj unë i kam ftuar që ta kemi parasysh këtë para se të marrin ndonjë vendim të tillë. Jo, fitoria PDK-s nuk rrezikohet. Njerëzit, unë besoj edhe elektorati ynë tradicional e kam parasysh çfarë situatë gjendemi, po mbi gjitha unë besoj që lista do të ofrojë njerëz të cilët ata i kanë besuar të kaluarën, i besojnë edhe sot, i kanë mbështetur dhe do i mbështesin, por gjithsesi edhe me risi të cilat do të jenë pjesë e kësaj liste.